Me qenë se jemi tek arti. Jemi tek arti, do të shkojmë po prap tek arti, këtë herë me një artiste shqiptare, e cila la Shqiprin për të krijuar një jetë më të mirë, por ajo çfarë nuk dinte ishte, ishin surprizat e mëdha që do ta prisnin që nga momenti që u largua nga Shqipëria. Do të lidhemi në këto momente me piktoren Brillantina Lekaj, të cilën e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë Skype, dhe do ta përshëndes më një herë. Brillantina, mirëmëngjes, faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjesi. Si nisi dita për ty? Shumë mirë, faleminderit shumë për ftesën. Dhe të flisnim pak për ty, të të njohim pak më mirë, unë të prezentova pak, thashë Lesh Shqiprin për të krijuar një jetë më të mirë, je nga Lezhë, apo jo? Si erdhi ideja dhe vendimi për të larguar nga Shqipëria? Ideja dhe vendimi në fakt ka qenë që kur kam qenë pak a shumë një vajzë vogël që doja të ndiqja ëndrat e mia. Edhe erdhi ai momenti që u largova. Edhe pastaj jeta mi fjalë, unë më mbërrita në Hollandë. Edhe këtu pastaj kisha një mundësi që të ndiqja ëndrat e mia. Cila është lidhja jote me pikturën? Ne e shohim, kemi, unë personalisht kam parë një shumë llojshmëri të veprave të tua, mjaft bukura, tablot janë aq interesante, të thella, me kuptim, po si nisi ky pasioni për të pikturuar? Po, pasioni për pikturuar ka filluar që kur kam qenë një fëmijë i vogël, e kam të trashëguar nga babai im. Edhe gjithmonë është ai që më ka mësuar që të pikturoj në hapat e mi të parë, ai ka qenë mësuesi. Edhe po pastaj kur rrita fillova dhe shkollën për pikturë. Por pastaj më desh të shkëputesha. Edhe që të ndryshoja komplet dimensionin e jetës sime. Edhe këtu në Hollandë në fillova një shkollë edhe për stiliste. Por pastaj un kam 12 vite që nuk kam ardhur në Shqipëri, edhe kanë ndodhur shumë gjëra, njëra nga ato është humbja e babait tim, edhe unë kur kam humbur babain, që të mos shkëpusja zinxhirin artistik në rrjet e familjes sime, vendosa që ti rikthehesha pikturës. Edhe pastaj fillojnë hapat e mi të rihedhur në pikturë. Edhe ku kam filluar, kam punuar shumë dhe pa u ndalur në pikturë me një plan, me një ëndër, me një vizion që kisha dhe që shpresoja shumë që ta realizoja dhe deri në para në 2023-in që kam marrë pjesë në ekspozitën prestigjioze në Dubai. Aty pastaj ka ndodhur dhe gjithë finalizimi i gjithë atij vizioni që unë kisha. Dhe ja arrita që të realizoja atë qëllim, atë plan, atë punë që unë kisha bërë ndër vite. Brillantina, mirëmëngjes nga unë, sepse fal nuk patëm shansin të përshëndetemi. Në fakt, po shoh që tek pikturat që ke bërë, ke në një lloj forme ke dhënë një atribut edhe vendit të origjinës, po shikoja një zonjë e cila duhet të ketë veshjen tradicionale të Zadrime si zonë, është pikërisht ajo. Ajo zonë që ke prekur. Kështu që unë shoh që aty në ekran paraqiten të gjitha një nga një ajo piktura e Zadrimores, e Mirditores, edhe Malsores e tjerave që kam bërë. Kjo që shikoni këtu është e Mirditores, që është ekspozuar shumë jashtë masës dhe do të ekspozohet gjithashtu. Edhe Zadrimoria me ka sjellur edhe një çmim në Washington si lidera protagoniste e artit. Edhe unë pasi kam shikuar suksesin që kam pasur në atë ekspozitë të madhe që të kam shpjeguar që ishte dhe si një dersh përthyese në të gjitha dyert të botës të galerive prestigjioze ekspozitave për mua, unë pastaj erdha me një plan tjetër duke shikuar reagimin që njerëzit dhe moderatorët kishin për artin tim, unë vendosa që këtë gjë ta përdor në të mirë të traditës dhe kulturës tonë shqiptare. Dhe kjo është ajo që unë me njëherë kam hedhur hapa që të pikturoj tradita shqiptare dhe t'i ekspozoj këto në mbar botën dhe unë kam një projekt që edhe i kam realizuar disa shumë shpejt, pa e mënduar, sepse Zadrimoria me njëherë më solli dhe një çmim,
Edhe direkt mirëgjitori është kërkuar që të ekspozohej, është ekspozuar në Londër, në Rom, dhe tani është një projekt akoma më i madh që unë vi me to, që të ekspozohen në ekspozitat e radhës ku unë do të marrë pjesë, por në këtë radhë në një rang akoma më të madh sepse agenda sa vjen dhe po mbushet më shumë me këto piktura dhe unë mi fjalë me zi pres që vitin që vjen në një galeri akoma shumë më të madhe të kem një projekt shumë më të madh që po e realizoj, po punoj shumë në këtë projekt. Besoj di diçka shumë e bukur që të gjithë ta pëlqej, pasi unë atë vëmendje që e kam marrë me artin tim, me zi pres ta marrë kultura dhe tradita jonë shqiptare. Brilandina, kjo është qëllimi. Brilandina, duhet për publikun që mbase nuk e di, duhet të theksojmë që arti jot është duke shkuar në ekspozitat në arenat më të rëndësishme botërore. Çfarë mendon se e bën pikërisht këtë art, i cili qartazi ka frymëzim dhe motive shqiptare që të jetë kaq i pëlqyer dhe që të dhurojë dhe këto çmime dhe të hapi dyert, po themi, në ekspozitat më të rëndësishme botërore për sa i përket pikturës? Po, një pyetje shumë e bukur kjo, sepse përpara asu nuk dija si ti përgjigje sa kësaj, ndërsa tani e kam një përgjigje. Duke shikuar si që thash reagimin, sepse unë punoj në hiperrealizëm, një pikturë e imja merë shumë kohë që të ndërtohet, minimumit të një muaj, deri të ajo që ka qenë si masterpiece, gjitha saj galerie, dhe 4 muaj. Dhe që të realizohet një hiperrealizëm kërkon kohë dhe njerëzit që punojnë në hiperrealizëm janë shumë të rallë, sepse jo gjithkush ajep kohën gjithë këtë kohë një pikturë apo vëmendje, mos lasim pastaj për nëse e ke apo se ke si talent që ta realizosh të gjë. Edhe duke shikuar këtë reagim që më njëherë me kanë marrë dhe me kanë kërkuar në të gjitha ekspozitat botërore, unë mi fjalë, kjo është edhe arsyja e gjithë pikafjes, pse unë kam besim të arti, sepse unë kam provuar këtë gjë, dhe është si puna asa që thush 95% atje në ekspozit ishin një njëjtë gjanër. Modernizma, kubizma, këto si janë, adin me penelata, piktura që bëhen të maksimumi 2-3-4 ditë si për apo një javë. Nërsa, kjo është gjëja më e bukur, se kur punon në hiperrealizëm, ti shkon dhe mi fjalë arti, vetak ndalesh aty, sepse shikon që këtu ka një ndryshim, këtu është diçka ndryshe, këtu ka një freski komplet ndryshe. Kjo është ajo që une e ka marrë vëmendjen, e të gjithë atyre dhe të gjithë thonin, edhe pysnin direkt, sa të ka marrë kohë kjo, mi fjalë arrini njështë të dalonin direkt këtë gjë. Dhe moderatorët e kanë vërsu jashtë masë punën time. Kjo është vërtet një kënaqësi e veçantë, sepse pyetja ime që kisha ndër vite ishte, a thotë do ta vlerësojnë të njerëz çfarë po bëj, pse po harxhoja gjithë kohën, a thotë do ta arrin ta vlerësojnë, po unë vërtet isha gabim, sepse e kanë vlerësu direkt jashtë masë, dhe unë kam marrë për të marrë në këto galeri prestigjioze. Dhe unë tani, përderisa kam marrë vëmendje me artin tim të përparshëm, direkt sapo kam hedhur dhe mirëditoren, edhe zatrimoren, të gjitha me fjalë i kanë kërkuar. Dhe më sipas që ky projekt të realizohet, sepse e di që do jetë diçka shumë e bukur. Brilandina, ne padyshim që jemi shumë të lumtur dhe krenar për ty, po unë dua të di pak reagimin, se jam kurioze, momentin që shohin zadrimoria, mirëditoria, pra këto gruan shqiptare, tradicionale, me motivet populore, cili është reagimi, cilat janë pyetjet më të shpeshta që merë nga një njëri, nga një vizitor i huaj në ekspozit, kur shek këto pikturat të tuat? Në radhë të parë, para se të arrit tek vizitorit, dua të flas direkt të drejtori i galerisë apo tek moderatorët që e kanë shikuar për shembull dhe kanë qenë ata që e kanë kërkuar për ekspozim, mirëditoren, zadrimoren, sepse ata zakonisht shikojnë artin tan edhe diskutojnë me ty se cili duhet të përfaqësoj, cila duhet të jetë, se nuk është se ti thu unë për shembull e kam të dhe ata thonë po, jo, nuk të lejojnë, duhet që ata të shikojnë dhe të studiojnë, mi fjalë. Edhe sa e kanë shiku direkt të mirëditorën e kemi diskutu, më ka thanë, që është kjo, më ka thanë. I kam thanë, kjo është një traditë shqiptare, veshje, më ka thanë, wow, e mrekullueshme, duhet ta shikojnë të gjithë, më ka thanë. A din kjo ka qenë reagimi i tyre. Njëjta gjë edhe për zadrimorin, sepse duket që kanë shumë punë, japin shumë freski, shumë gjyra. A din, ke dëshirë të shikosh, si që më tha edhe ajo drejtoresha tjetër në Londër, më tha, më kanë betë sytë në ta, tha kam shikur gjithë galerinë edhe unë tha e kam gjetur vetën duke ndenjur të piktura jote. Këto janë komplimentet dhe arritjet më të mëdha për mua si artiste, ku i shikoj njerëzit që i fotografojnë dhe që mbesin aty si i thonë duke shikuar.
Dhe ky reagim është bërë një reagim shumë normal për mua, nga të gjithë organizatorit. Na vjen mirë që po mësohesh me të jashtëzakonshme në këtë rast. Megjithatë, i bie të komplimentojmë dy fish dhe i bie të jemi dhe ne krenar herë dy, sepse praktikisht është shumë e guximshme që të dalësh, sikurse edhe vetë përmende, the 95% ishin në një karakter të caktuar dhe i bie që ke dalë komplet jashtë asaj që konsiderohet normalitet, kështu që komplimente për faktin që ke guxuar në këtë aspekt, dhe aq më tepër komplimente për faktin që ke guxuar duke sjell një copës të identitetit tënd, që i bie identiteti jot kombëtar. Për sa i përket tashmë të ardhmes, pra e ke pranuar, sapo e the, e pranuar, nuk është ndonjë gjë për të pranuar ose mohuar, po sapo na përmende që ke qenë në disa nga ekspozitat më të rëndësishme, ku mendon se mund të shkosh tani? Çfarë ka më tej? Tani unë po përgatitem për ftesën që kam marrë në Cannes Art Festival, edhe është një projekt që po punoj. Piktura është zgjedhur, është mbretëresha oqeanit. Është e njëjta pikturë që une është zgjedhur si masterpiece në World Art Dubai. Është zgjedhur si më e mira që më renditi dhe në top artist. Atje, pasi isha e vetme në zhanrin hiperrealistik. Une di vetëm them që sinqerisht që në mars të 2023 që kam marr pjesë në atë ekspozitë, thjesht kam jetuar në një ëndër. Nuk më është besuar numri i emailëve që kam marr direkt dhe mënyra se si agentit e galerive, sepse drejtor të galerive dërgojnë agent në ekspozitat të mëdha dhe normalisht që ajo e Dubajt ishte më e madhja në botë, më prestigjozja. Diçka që unë nuk mund të kisha as imaginuar kur dhe jam shumë e lumtur që e mora të ftesë dhe e pranova që të shkoja, sepse unë në atë moment isha duke kërkuar që ku do ta ekspozoja artin tim, sepse kisha shumë vite, rreth 5 vite që punoja për të arritur diçka dhe thoja duhet të jetë një ekspozit e madhe, prestigjoze, ku unë ti tregoj botës se kush jam unë dhe çfarë mund të bëj unë. Dhe më e rëndësishme ishte që gjitha ajo punë që kisha bërë, të arrinin të ma vlerësonin. Kjo ishte gjitha ajo dilema më e madhe, dhe si që thash, falë të madhe të sot, gjitho gjë me fjalë shkoj shumë mirë. Tani në hapin tjetër, të gjitha ekspozitat që kam marrë pjesë që nga të herë, tjetra do jetë në Cannes Art Festival, pas Cannes do jetë edhe në Louvre, në Paris. Sa do të pyesja, Brilantina, se po shoh prapa teje pikturën që do të ekspozohet në Louvre. Për çfarë flet God's Last Word? Cili është kuptimi i fshehur në atë tablo? Fjala e fundit e Zotit, di, ëh? Po, fjala e fundit e Zotit, God's Last Word. Une, nëse do më pyesje se nga e marë frëmzimin për pikturat e mija, unë e them e marë nga mesajji, nga vizioni që kam, nga mesajji që dua t'i jap botës, ku do që shkojmë, ku do që do marë pjesë, unë vetëm një mesajj do t'kem. Dhe kjo është diçka nga që Louvre, normalisht edhe Cannes janë dy vërtet shumë të rëndësishme, ku marin pjesë njerës të rëndësishme, celebrity botëror. Edhe unë dua që direkt njerëzit ta shohin, sepse kjo ka të bëj me një përplasje mes të mirës dhe të keqës. Gjithmonë e mira dhe e keqja. Dhe duke qenë se janë gjëra që ne na stërmundojnë të gjithë njerëzve me fjalë, pozitiviteti dhe negativiteti, dhe ne në këto gjëra vërtet na stërmundojnë në jetë, sepse një person pozitiv gjithmonë do ta ketë shumë të vështirë rrugën e tij për të ecur para. Gjithmonë do ketë përplasje dyersh, mbyllje dyersh më shumë se hapje dyersh. Por edhe kjo është një fitore mes të mirës kundër të keqës. Dhe kjo vërtet kur e shikon jep direkt një kind of shock si i thonë, sepse jep një mesazh shumë të fortë, sepse asnjëherë ne nuk duhet të kemi frikë nga negativiteti dhe nga e keqja. Ne jemi pozitiv dhe mirësia gjithmonë ka për ta mundur të keqen. Kjo një gjë që njerëzit as nuk duhet ta vënë në dyshim. Dhe pra duhet ta marrin si diçka të sigurt në fund të fundit, sepse mesazhi im është se e keqja mund ta lodhet të mundojë të mirën. Por në fund e mira do të fitoj, në momentin që e mira do t'i kthehet keqës, do të fitoj. Pra kjo është një clash mes të mirës dhe të keqës. Dhe është me motive shumë të forta në këtë rast. Përblasja, Brilantina, që është hynore. Brilantina është hynore dhe puna jote në fakt, sepse është e pabesueshme se si mundet një gocë e cila ka ikur nga lezha, sigurisht besoj ke
je përballur me të gjitha vështirësitë që përballen shumë shqiptarë si puna jote që po largohen me mira në fakt dhe ka arritur që të çosh ëndrrën tënde masë në majat më të larta sepse të shkosh në Louvre, nuk pensoj se ka një Dubai, Louvre, Sanremo, çmim. Po Louvre njerëz do të thonë është maja e gjithë. Unë nuk di çfarë të them për Brilantinën sepse në fakt më duket se edhe Brilantina vet nuk e ka pranuar akoma gjitha këto surprize të njëpasnjëshme që i kanë ardhur. Brilantina, çfarë do thotë për ty si artiste po edhe si Brilantin e gjithë kjo përfshirja në ekspozita të mëdha ndërkombëtare? Unë e thash, është po jetoj në një ëndër. Që në momentin në Mars, që kam marrë pjesë në Dubai, po jetoj një ëndër që sa herë mendoj emocionohem, sepse unë kam pasur 5 vite në dilemë. 5 vite që punoja, të punosh 5 vite dhe të mos dish, mi fjalë se, por ishte ajo, si thash, se unë nuk doja të shkëpusja zinxhirin artistik që kishte lënë baba im, dhe u riktheva me një fuqi, me një pasion që thash, o do bëhet, o s'ka rrugë tjetër. Ky ka qenë vendimin që unë kisha marrë një. Nuk, si i thot, there is no other way, s'kishte rrugë tjetër, do bëhet se s'ban, sepse unë i kisha premtu vete se kisha këtë vizion, i kisha marrë këtë ringjallje të papritur që me erdhi. Dhe kjo nuk vinte nga asnjë gjë, kjo vinte nga një fuqi shumë e madhe. Dhe unë e mi fjalë, ai vizion nuk më zhgënjeu. Ai mesazh që kisha marrë në jetën time, në vizionin tim, nuk ishte thjesht një vizion, ishte diçka që unë thash do shkoj për këtë dhe do ta realizoj dhe është vërtet një ëndër, unë nuk më besohet sepse kur mora pjesa atje, më kanë shkruajt njerëz, ua, goli jot do jetë Louvre. Edhe unë kur shikova që mora gjithë të ftesa, unë i thash edhe Louvre rrugës është më çapo shof se ka mundsi thash gjithë të ftesa. Edhe s'ka vanum ka ftesa edhe për Louvre. Dy vende në Louvre, po unë jam fokusuar tek një që është tamam qendra. Se kur, ka marrë shumë ftesa të panumërta, por jam fokusuar tek ato me kyçet në mbar botë. Do kemi një ekspozitë. Ke luksin të përzgjedhësh. A do kemi një Brilantina përmendet që ke 12 vjet pa qenë në Shqipëri. Urojmë që të kemi së shpejti në Shqipëri me shumë dëshirë e kënaqësi. A do kemi mbase një ekspozitë tënde në Shqipëri që gjithë shqiptarët që jetojnë këtu të kenë mundësinë që të ta shijojnë artin tënd? Dua ta them të është një fjalë kudo që kam hapë ekspozita dhe kudo që dhe të marrë pjesë, ëndra ime më e madhe është Shqipëria. Nuk ka emigrant që emigron dhe nuk e ka Shqipërinë gjithkund në zemër. Unë kam bërë një pikturë që ka godit shumë, që më ka burë nga zemra, që quhet Emigranti, dhe kjo pikturë ka marrë një vëmendje dhe fotografim dhe pyetje të panumërta nga organizatorët, sepse thonin, më pyetnin nga të ka buru kjo pikturë. E normal që kishte buru nga një dhimbje shumë e madhe një emigranti që kishte mbi 10 ditë që nuk shkonte dhe asë të thonë një pastaj, wow, po normal, e ke për cilë ka qunike, e din, quhet emigranti. Pra, gjdo emigrant që largohet e mbarë Shqipërinë, sepse zemra jonë është në folen tonë atje. Ne emigrant, ne si thënë jemi vetëm si shpirtat lirë, por atje kemi folen tonë. Dhe unë kam marrë ftesa që të hapë atje në Tiranë, në galerinë madhe, edhe normalisht që kam pasur mbështetjen e gjithëve dhe kjo është ëndra ime dhe unë gjithmonë e them të gjithëve që ëndroj që një ditë unë gjitha këto kam dëshirë që njerëzit e mi të shohin nga afër. So okay, shikoj, mund të shikoj gjithë bota, po ndjenja që kur i shohin njerëzit e tu, ajo është krenaria e vërtetë. Sado që këto shohin nga larg dhe më kanë mbështetur pafund, edhe por prap e kam shumë ëndër që një ditë mezi pres të kthehem, të mbyll të gjëra që kam tu shpejt e shpejt dhe të kthehem me gjitha aty ku jam mezi pres. Ka ndodhur shumë gjëra. Dhe ne urojmë të kthehemi. Më fal që ta kuptojmë, do të kthehesh ti jetosh apo do të kthehesh ti të bësh ekspozitë? Tani besoj se rruga ime këndej u bë 10 muaj që sa po ka shpërthyer dhe me fjalë nuk mund ta lë për momentin sepse unë si të thash, përsa është shumë të madhë për t'i dhe në botës, dhe kam një rrugë shumë të gjatë artistike, se rruga artit është pa fund, dhe kjo gjë nuk besoj se me konvenon të po të qëndroja në Shqipëri, për këtu ku jam, dhe unë mund të kthehem gjithmonë në vendin tim. Ne urojmë që ti këtë ëndër të madhe ta bësh realitet, dhe pavarësisht je fizikisht, apo jo këtu shpirtërisht, ke qenë gjithkohon për mes artit që bën, edhe një herë të nga përmëndësh pak detajet e ekspozitës në Louvre, në tetor apo jo do të mbahet? Në tetor do të mbahet ekspozita në Louvre. Për para kemi ekspozitën e Cannes, që është event Hollywoodi, që të dyja janë shumë prestigjioze, shumë të mëdha.
Unë që nga stilimi i fustanit që e kam mënduar diçka shumë unike dhe deri tek piktura ime që kam shumë besim, sepse gjatë me ka sjell sukses njëherë, të gjithë të prezentimi im, e kam shikuar reagimet e njerëz dhe kam shumë shumë besim dhe jam me sigur që do i boj të gjithë krenar dhe përsëri do ta marrim vëmendjen Stole the Show, prapë do ta bëjmë të gjë, siç e kemi bërë në çdo ekspozitë. Samir. Jam i sigurt, Brilantina, që në listën e piktorve dhe artistve, sikur edhe me uniform, ku diun, futbolit, visheshe prap vëmendjen përsa i përket bukurisë do ta merrje. Rallë herë gjen piktoria që nuk e di kush është me bukur, piktura po piktoria. Kështu që i bie, Zotit i ka dhënë të gjitha, ne të falenderojmë shumë që ke përcjell jo vetëm talentin shqiptar, jo vetëm që ke frymzuar plot e plot emigrantë të tjerë, por aq më tepër që detajet të identitetit shqiptar, karakteristika sikurse mirëditoria, zadrimoria e tjera me radhë, ke arritur ti ekspozosh në elitën intelektuale, po themi, botërore. Uroj që të vazhdosh të frymzohesh pikërisht nga këto motive shqiptare. Dhe vetëm të të urojmë shëndet dhe të gjitha tjera sukses. Të gjitha tjera ti ke në dorë vetë tani. Faleminderit nga zemra, ishte një intervistë shumë shumë e këndshme. Shumë faleminderit për ftesën, kënaqësia është e gjitha imja. Dhe do jemi përsëri këtu për t'i treguar për gjëra akoma më të bukura që do ndodhin në vazhdim. Urojmë që po. Brilantina, faleminderit dhe ditë të mbar. Ditë të mbar.